Valon, porzit, se i ke thove, e po është në TikTok. Edhe, ha, qysh ka mundësi ti me telefon me punu kështu, e di interesante kjo. Facebook ki, Valon Berisha, unë e postoj dhe njëherë status kur e shoh, like ma ka bo Valon Berisha. Në Instagram, se di a ki Po, Instagram? po, po. Po, në Instagram ki, TikTok, qysh, ty s'sheh, qysh e rregullon këtë punë? Sono, te për, te për neve, do të thonë, Apple-i e Po. ka pos e, programin software, do të thonë, me zonë. Me zonë. Po, edhe tash, do të thonë, na tri, normal, e, interesi është për më mësu diçka dhe e kena Po. kuptu, do të thonë qysh përdoren, funksionon pak telefoni, edhe nuk e kam problem, do të thonë përdor Instagramin, postoj video, shkruaj mesazha në WhatsApp, Viber, numrat i thirri, do të thonë, nuk e kam fort telash atë çështje. Qysh, qysh, e merr Po, telefonin, e marr telefonin që për shembull tash se sa a e ki me veti telefon? Po. Haj, nëse ka mundësi. Që Do më thonë tash ora është do më thonë 14:33. Po, Apo kupton? Do e më thonë, qysh e merr vesh sa është ora? e marr vesh, do më thonë, do më thonë tash është dita e ejte 17 korrik. E në WhatsApp, për shembull, do më i shkruaj dikujt, Po, qysh? WhatsApp, që për shembull tash unë e hije në WhatsApp, I can help with that. Who would you Google Translate. Search. Page. Showing app library. Tash hyna te WhatsAppi, që për shembull tash Jasmine. Deals up. Furkani Germani. te Furkani, po shkoj Po, që te Furkani. Kur ka dalë më marrë sot në kufi, Ha. tash për shembull muj mi shkruajt mesazh, po muj edhe me ja çu një voice me zonë për shembull Po, tash. ma lehtë me zonë. Furkan qysh ja je mirë edhe që kaq. Po, a me shkruaj qysh e shkruan? Po, edhe me shkruajt, e shkruaj që. Compose message. Text field. Ah, të kallzon ai. Po, Kanë që. B. Shkronjën po. Send. Button. Edhe që mesazhin. Domethënë, nuk e kam fort problem. Edhe të njëjtë te Facebooku, kqyr kush ka postu ndaj sen, çka ka postu, E lëshoj. qysh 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 e këshir, Kun te Facebooka, po çka ka postu dikush? që tash në Facebook, Po. Altin Joka. Altin Joka para 4 orë ka Aha, të kallzon. Po. A doni diçka me kuptu, do të thonë pse nuk po fleni mirë për shembull gjatë natës. Po. Tash unë këto e lo kjo fol, e kuptoj, po nëse du me kuptu ma mirë, muj me bo për shembull me ka një fjalë, ka një fjalë. Profile picture për shembull, edhe i lexoj ka një fjalë, ka një fjalë, ose ka një gërm, ka një gërm. Do të thonë nuk e kam fort problem. Në qështu është E ki mësu, ma jo tu Po, ka po, bon, po. po, alhamdulillah. Edhe TikTokin? Po edhe TikTokin e bëj njëjtë, do të thonë i e hi te videot, edhe këqyre, do të thonë del videoja jote, ngoj, tana e shty me gisht, tjetën, tjetën me radhë qështu. Alhamdulillah. Thonë pak TikToki është i komplikuar. Po, pak ma i komplikuar, po. ama përgjithsisht muj mi me kuptu dhe TikTokun që shkon procedura e TikTokit. Nuk është për telash.